I s'kan dit ban avartin, mënum e 14 rope Himnakan zhamanaki avartin, ajspes asenk Tesek ish vëtangavor pae, je asyre avartale mek mek Te shkullet ishpes e nzarganu miradar kishimere Mek mek je Karog enk naev akanapes tinel lëratusit zhamanaki Vëtangavore, vëtangavore, arvat, go! Banatësa arraq e anskum hashvi meq. Jem goli e ginake jeritasar, jeritasar kisa pashpan Aram Baregamian. Ajo hrashke në gorëcum uaki banatësi futbolistere. Në graves darpasë, oke banakan, arravelutjum parkevis banatësi, iskë mjus, Futbolistë vore poharin vet, karogacar ka për gjerëtron, gëndak e iskima, arten banansa, verqa kete dhe nëm handikmana. Uraki, verq. Sa haftanake, Noric, e goli e dinaka, Semyon Muradyanne, jerek mek. Jezra pakum e ajsorva Andrapetakan stadionu Aftanaki tona Aftanaki tona I rezvrazgumen na jev bananci futbolistere Aftani futbolit federacija I nafaga Ruben Hajra Petjane Kavate hanzgume Bananci avak Jevishe Melikjani Jeves mek ankam barekamne, shnoravorenk bananci bolor futbolishterin, akumbi dhe kavarnerin, jev mahtet nëran sajtë dhëtjur, arten miqazgain asparezur, intuqe na jev Hajastani arashtë të tërur.